Dita ndërkombëtare për çërnjosjen e varfërisë festohet çdo 17 tetor që prej vitit 1987, kur pas zbulimit të një monumenti në Paris për nder të viktimave të varfërisë ekstreme, u mblodhën rreth 100.000 njerëz. Qëllimi i evokimit të kësaj date është ndërgjegjësimi për nevojën e zhdukjes së varfërisë në botë dhe sidomos në vendet në zhvillim. Në qytetin Breg Liqenor nuk janë të pakta familjet e varfra, të cilat jetojnë në kushte ekstreme apo vuajnë mungesën e ushqimeve mjetike. Në kuadër të kësaj dite ne kemi marrë edhe opinionet e qytetarëve. Ne si vend sa të varfër jemi? Ne të fundit fare. 100%. Se s'kemi prandaj. S'kemi ekonomi, s'kemi të ardhra. Të fundit fare ne jemi si qytet. Pa punësi është s'ka tjetër këtu për varfërinë. Si popull ne jemi, ma marrë në banka që rojmë. Nuk kupto, ishim në punë, na jepte në banka prin 160.000 leka. Dhe në portale 400.000 leka, dhe neve na i matë e rogën, motër. Ne na kalën në krunde, kemi 4 muaj të ashtë që vimë vërdalë. Ku mund të shkojmë? Ku mund të jetoj këj popull? E, ku si të bëj unë? Fëmi ka të jatë të në spital, nusja, vete shkojnë. Ku mund të kretaris të pretë? Paska zikë, paska punë, sotë. Po ne bëjmë vetë varfërinë. Se s'punohet, gjithë punë kërkojnë, gjithë kërkojnë punë, të gjithë kërkojnë punë. Kërkojnë, ishoj gjithë lokalit janë, kërkojnë një punë, për se s'punohet me. Po 500, po të rrishë me mirë, merë 500. Merë 500, merë 600, merë 300. Ne bëjmë vetë varfëri, ne më mirë preferojmë në klub pimi i kafe tërë ditë të drejmë ati, dhe sa të punohet. Ka varfëri, po jo në skaj, në ato skaj në zonë. Në shumë vendet të tira redhë botës, këtë datë përkujtohet që prej vitit 1987.